Horoskopi e martë 3 qershor 2025 për gjithë shenjat parashikimi, ngjyra dhe koha me fat dhe keshilla e ditës, dashi, përshëndetje, dash. Datë 3 qershor 2025, yjet të nxisin të jesh i vetëdijshëm për marrëdhëniet shpirtërore dhe komunikimin me miqt. Mund të ndihesh i ngarkuar nga mendimet për shoqërinë, për frikën e të humburit diçka në jetën sociale. Por mos u mundo të zgjidhësh çdo problem njëkohësisht, qetëso veten. Nëse ke vënë re se një misi apo një bashkëpunim kërkon ndryshim, fillo ecur but, me hapa të vegjël, pa nxituar. Sot do të gjesh shumë gjëra për të dashur në punën tënde dhe interesat personale. Megjithatë, një dëshirë e fortë për të shpëtuar nga rutina mund të të bëjë pak të trazuar. Energjia dhe dëshirat nuk përputhen gjithmonë, prandaj kujdes me stresin që mund të ndikojë te shëndeti. Nëse ndihesh në pikë pyetje, mund të ndjesh një lodhje fizike që në fakt vjen nga mungesa e motivimit. Përpiqu të menaxhosh çdo kaos të vogël në jetën tënde, pastro shtëpinë, heq dorë nga mbeturinat dhe organizo çdo punë të pazgjidhur. Ndërkohë, dita sjell mundësi të reja për mësim dhe ndarjen e ideve, sidomos në mbrëmje kur mund të shfaqet një mik i vjetër që të rikthen kujtime nostalgjike. Një ngjallje romantike e papritur është e mundur. Ndaj lejo zemrën të hapet. Për profesionistët e përkushtuar, ka shanse për ngritje statusi ose përfitime financiare. Megjithatë, ndjenja se ke pak kohë për familjen dhe miqt mund të të shqetësojë. Sot, bashkëshorti yt do të kujtojë me histori të hershme nga adoleshenca, një mënyrë gazmore për t'u afruar. Ngjyra me fat, ngjyrë geshtenje, koha me fat, 15, 00, 16, 00, këshilla e ditës, përballu me stresin duke shmangur alkoolin. Ruaj energjinë duke u kujdesur për veten dhe mos haro, çdo hap i vogël llogaritet kur krijon ndryshime të mëdha. Përshëndetje, i dashur Dem. Sot, hëna të fton të relaksohesh dhe të lësh pas problemet për të shijuar të tashmen. Por, ndikimet të tjera mund të sjellin pak turbullira. Një pjesë e jotja dëshiron të pushojë, ndërsa një pjesë tjetër vazhdon të shqetësohet për punët apo përgjegjësitë e lëna pezull. Ky përplasje mund të bëjë të ndihesh sikur po lëviz me stresit dhe përpjekjes për t'u qetësuar. Nëse ke mendime të vazhdueshme rreth punës apo përgjegjësive që ke shmangur, është koha të u përqendrohesh vetëm atyre që mund të zgjidhen tani. Mos u ndje sikur duhet ta zgjidhësh gjithçka menjëherë, bëj një hap të vogël sot. Mund të jesh duke shmangur një mik apo një situatë të vështirë. Por më mirë përballu tani se sa ta lësh të bëhet më e madhe më vonë. Megjithatë, dita ka dhe momente shumë të mira. Më vonë gjatë ditës, diçka do të frymëzojë, ndoshta një ndjesi, një aromë, një kujtim, dhe do të ndihesh më i lirë dhe më i gjallë. Miqt do të jenë një burim i rëndësishëm i mbështetjes dhe gëzimit. Ka mundësi që sot të lindë dëshira për të fituar para shpejt, ndaj ruaj ekuilibrin dhe mos u nxit. Një udhëtim i shkurtër për të vizituar të afërm mund të sjellë qetësi dhe pushim të nevojshëm për shpirtin tënd të lodhur. Në dashuri, do të kuptosh sot se shpesh, dashuria është përgjigjja që kërkon për shumë pyetje të brendshme. Nëse po mendon për të nisur një partneritet të ri, dita duket premtuese. Kohën e lirë mund ta përdorësh për të mbyllur punët që kanë mbetur pezull. Dhe në fund të ditës, bashkëshorti ja do të jap një ndjesi mbretërore, ngrohtësi dhe dashuri e pakushtëzuar. Ngjyra me fat, blu, koha me fat, 16, 30, 17, 15, këshilla e ditës. Mos i shtyp ndjenjat dhe shqetësimet, ballafaqohu me to me butësi. Dhe mos haro, një buzëqeshje ose një përqafim mund të bëjë mrekulli sot. Binjakët, përshëndetje, binjak i dashur. Sot mund të ndjesh një dëshirë të fortë për t'ju shmangur përgjegjësive apo për t'u tërhequr nga bota, si një nevojë e brendshme për qetësi, gjumë apo reflektim të thellë. Nuk ka asgjë të keqe të pushosh, por bëj kujdes që kjo të mos shndërrohet në arratisje nga realiteti. Lodhja emocionale ose mungesa e motivimit mund të jenë rrënja e kësaj ndjenje, ndaj përpiqu të gjesh kuptim edhe në veprimet më të vogla të përditshme. Nëse e ndjen veten të tensionuar pa arsye të qartë, ndoshta është koha të ndalesh dhe të reflektosh. Bëj disa shënime për veten, analizohu pa gjykim. Një problem që të ka ngacmuar prej kohësh mund të zgjidhet sot, por vetëm nëse arrin ta shohësh nga një këndvështrim më të ftohtë dhe objektiv. Pavarësisht sfidave të mëngjesit, dita mund të sjellë surpriza të këndshme në formën e takimeve interesante apo ngjarjeve të papritura që do të ndezin imagjinatën tënde. Ata që kërkojnë pak argëtim, do ta shijojnë ditën në maksimum. Për binjakët e martuar, mund të ketë përfitime financiare nga familja e partnerit.
Megjithatë, në sferën familjare, shmangia e përgjegjësive mund të krijojë tensione, përpiqu të përfshihesh më shumë dhe me kujdes. Në dashuri, mund të ndihmosh dikë tjetër të besojë sërish të suksesi dhe ndjenja. Në punë, përpjekjet e sotme do të japin fryte në të ardhmen, ndaj mos e nënvlerëso atë që bën sot, edhe nëse duket e vogël. Për sa i përket çështjeve ligjore apo financiare, sidomos ato që lidhen me taksat dhe sigurimet, kushtoj rëndësi sot, mund të shmangësh ndonjë problem të ardhshëm. Në marrëdhënien romantike, ruaj qetësinë, xhelozit apo dyshimet mund të kthehen lehtësisht në debat serioz, ngjyra me fat, e kuqe, koha me fat, 12, 15, 13, 15, këshilla e ditës, mos e mbyll veten. Edhe një bisedë e vogël sot mund të ndriçojë mendjen dhe shpirtin tënd. Gaforja, përshëndetje, gafore e ndjeshme dhe intuitive. Sot, pjesa e parë e ditës mund të jetë pak më e rënduar emocionalisht. Mund të ndjesh një prirje për t'i parë gjërat përmes një filtri mosbesimi apo cinizmi, edhe pse dëshira jote e vërtet është të jetosh me spontanitet dhe hapje. Kujdes nga frikat apo ndjesia e garës me të tjerët, ato mund të përziejnë mendjen dhe shpirtin tënd. Shtypja e ndjenjave mund të krijojë tensione të fshehura që shpërthejnë në mënyra të papritura. Ky është një moment i mirë për të reflektuar se nga vijnë këto ndjesi. Ndoshta je duke u kapur fort pas diçkaje nga frika se mos e humbet një marrëdhënie, një rol, apo vetë kontrollin ndaj një situate. Por të përqafosh ndryshimin dhe të punosh me ndjeshmëri mbi varësitë emocionale është shumë më fuqizuese se sa frika. Lajmi i mirë është se, ndërsa dita avancon, mendimet tuaja bëhen më të qarta dhe idealet marrin formë të re. Do ndihesh më krijues edhe më i motivuar për të ndjekur ëndrat e tua. Shëndeti yt fizik sot është shumë i mirë, kjo është një bazë e fortë për të përballuar çdo sfidë. Nëse je student dhe synon të studiosh jashtë, vështirësitë financiare familjare mund të trazojnë disi. Kujdes me shëndetin e një fëmije të vogël në familje. Në dashuri, mos e anashkalo partnerin, merr kohë për të kuptuar ndjenjat e tij. Një koleg në punë mund të surprizojë pozitivisht. Mos lejo që mendja të shpërqendrojë si në të kaluarën, fokusi është çelësi për të ecur përpara. Partneri mund të bëjë diçka të bukur pa dashje që do të mbetet në zemrën tënde për një kohë të gjatë. Ngjyra me fat, jeshile, koha me fat, 16, 00, 18, 00, këshilla e ditës. Mos lufto për të kontrolluar çdo gjë, nganjëherë lirimi është fuqizim. Shi thellë brenda vetes për të kuptuar çfarë të mban pas dhe çfarë të çliron. Luani, përshëndetje, luani i ndritshëm dhe krenar. Fillimi i ditës së sotme mund të gjejë në një gjendje shpirtërore paksa të turbullt. Një lloj shqetësimi i paqartë mund të pengojë të jesh plotësisht i pranishëm në marrëdhëniet e tua. Edhe kur duket se gjithçka është në rregull, një ndjesi e brendshme e pasigurisë mund të vërtitet në mendje. Nëse e ndjen këtë peshë, merr pak kohë për të reflektuar thellë, ndoshta pas këtij tensioni fshihet frika nga një ndryshim në një lidhje të rëndësishme. Kujdes me lojrat emocionale. Ndonjëherë është më e lehtë të anashkalosh një çështje se sa ta përballosh drejt. Por mos ki frikë të eksplorosh ndjenjat e tua, edhe nëse kërkojnë kohë për t'u kuptuar. Sot gjithashtu duhet të jesh i kujdesshëm me gjërat me vlerë dhe të shmangësh investimet impulsive. Mirë po, ndërsa dita avancon, drita fillon të depërtojë përmes mjegullës, ankthi yt do fillojë të zbutet sapo të marrësh frenat e situatës. Do kuptosh se frika është e brisht, si një flusk sapuni që shpërthen me prekje të guximshme. Sot është gjithashtu një ditë me mundësi përfitimesh financiare nga ana e nënës. Por shëndeti i një të moshuari në familje mund të kërkojë kujdes dhe përkushtim. Në dashuri, shmang nevojën për të treguar ndjenjat në mënyrë të egzageruar. Ndonjëherë dashuria e heshtur është më e thellë se fjalët e larta. Do ndihesh në një pozitë të fortë për të ndërtuar një ekip dhe për të ndjekur një qëllim të përbashkët. Nëse ke mundësi, tërhiqu për pak kohë nga shurma e përditshme dhe merr kohë për veten. Në mbrëmje, më në fund, do kesh kohë cilësore për ta ndarë me partnerin dhe kjo mund të mbush me ngrohtësi, ngjyra me fat, kafe. Koha me fat, 12, 00, 13, 30, këshilla e ditës, mos u trem nga ndjesitë e pasigurta, përballu me to me guxim. Virgjersha, përshëndetje, e dashur virgjeresh. Sot, në gjysmën e parë të ditës, mund të ndihesh më e ndjeshme se zakonisht ndaj kritikave apo mosmarrëveshjeve. Nëse një debat të prek më shumë se ç'duhet, pyet veten pse. Aty mund të fshihen pasiguri që lidhen me punën apo shëndetin tënd, dy fusha që gjithmonë i ke marrë me përpikëri.
Me ndikimin e Plutonit në shtëpinë tënde të gjashtë, presioni për të qenë në kontroll mbi rutinën dhe detyrat mund të rëndojë. Nëse ndjen se je pezull, duke pritur që diçka të keqe të ndodhë, më mirë bëj një plan praktik për të trajtuar gjërat hap pas hapi. Kujto, nuk mund t'i zgjidhësh të gjitha njëherësh. E aq më pak kur je shumë afër problemit për të parë zgjidhjen qartë, ndërsa dita avancon, energjitë bëhen më të buta dhe falja, pranimi dhe reflektimi vijnë më natyrshëm. Kjo është një mundësi e shkëlqyer për të hequr barët e së kaluarës dhe për të liruar veten nga sjelljet që të mbajnë të bllokuar në vend. Në planin financiar, ata që kanë biznese jashtë vendit mund të përfitojnë sot. Por në familje mund të lindë ndonjë debat rreth parave, ndaj është mirë të këshillosh gjithë anëtarët që të jenë të qartë për të ardhurat dhe shpenzimet. Në sferën intime, dëshirat e tua mund të marrin jetë në mënyrë të papritur. Duke të sjellë ndjenja të forta dhe kënaqësi në aspektin profesional, do përfitosh nga çdo dije shtesë që fiton sot. Kjo të jep një avantazh ndaj kolegëve dhe rrit vetbesimin tënd. Merr kohë për vetëpërmirësim dhe vlerëso gjithçka që je duke mësuar. Për sa i përket dashurisë, nëse ti dhe partnerja jeni ndjerë të larguar kohët e fundit, sot është dita e duhur për t'u lidhur sërish emocionalisht dhe për të ndarë momente të veçanta. Ngjyra me fat, e purpurt, koha me fat. 16:00 deri 17:00, këshilla e ditës, lëre të kaluarën pas dhe mos lejo që ankthi për të nesërmen të ndalojë nga të jetuarit sot. Shpesh, çelësi i qetësisë që kërkon është thjesht të heqësh dorë nga nevoja për të kontrolluar gjithçka. Peshorja, sot, edhe pse dëshira jote më e madhe është të relaksohesh dhe të qetësohesh, mendja jote nuk të lërehat në orët e para të ditës. Si zakonisht, balanca është e rëndësishme për ty, por sot duket se e ke pak të vështirë ta gjesh. Planifikimet, strategjitë dhe analizat mendore mund të të mbingarkojnë, sidomos kur ke shqetësime rreth një marrëdhënieje, një projekti krijues apo një performance që nuk po ecën sipas pritshmërive. Nëse e ndjen veten të bllokuar duke menduar për gjëra që nuk mund t'i ndryshosh menjëherë, përpiqu të tërhiqesh për pak nga kjo spirale mendimesh. Mos i shmang problemet, por mos lejo që ato të përpinë. Në fakt, përpjekjet për të menaxhuar pasiguritë mund të duken si pengesë, por do të çojnë në rrugën e duhur drejt forcimit të vetvetes, ndërsa dita ecën përpara, energjitë qetësohen dhe do ndjesh një lehtësim të dukshëm. Marrëdhëniet do të përmirësohen ndjeshëm dhe do mund të ndërtosh një lidhje të thellë përmes dëgjimit të vëmendshëm dhe ndjeshmërisë. Në vend që të shqetësohesh për gjëra të vogla, mëso t'i anashkalosh me elegancë. Në planin financiar, veçanërisht ata që merren me biznese jashtë vendit, pritet të kenë përfitime të mira. Por kujdes, mund të ketë debate familjare rreth parave. Këshillo të gjithë të jenë të qartë për rrjedhën e financave. Në aspektin romantik, dëshirat e tua më intime mund të marrin jetë sot, duke të sjellë kënaqësi të veçantë. Gjithashtu, do përfitosh shumë nga çdo informacion i ri që fiton sot, do të ndihmojë të dallohesh mes të tjerëve. Punë mbi vetveten është thelbësore sot. Nëse ke ndjer ftohtësi në marrëdhënien martësore kohët e fundit, sot është dita për ta shkrirë atë me momente argëtuese dhe të ngrohta në çift. Ngjyra me fat, e purpurt, koha me fat, 16:00 deri 17:00. Këshilla e ditës, balanconi mendjen dhe zemrën, të dyja kanë nevojë të dëgjohen. Kur të hapesh ndaj të tjerëve me sinqeritet, ata do të japin mbështetjen që ke kërkuar. Akrepi, përshëndetje, i dashur akrep. Në gjysmën e parë të ditës mund të ndjesh një peshë të brendshme që vjen nga çështje të pasgjidhura të së kaluarës apo situata që lidhen me familjen dhe shtëpinë. Ndryshimet që ndodhin rreth teje, apo thjesht ndjenja se nuk i ke gjërat nën kontroll, mund të trazojnë shpirtërisht. Dëshira për të provuar diçka të re është aty, por frika për të mos humbur ndonjë detaj të rëndësishëm mund të mbajë të lidhur pas të zakonshmes. Nëse ndihesh je mbingarkuar, merr një hap pas. Shikimi i gjërave nga një distancë të ndihmon të kuptosh më mirë çfarë po ndodh. Sa më e lirë të jetë mendja jote, aq më shumë mundësi do të vinë natyrshëm. Në pjesën e dytë të ditës, gjërat qetësohen. Do gjesh lehtësi në përditshmërinë tënde duke shtuar pak imagjinat apo kreativitet, qoftë në punë, në kujdesin ndaj vetes apo në rutinat që ndjek. Intuita jote është e fortë sot dhe mund të mbështetesh tek ajo. Mendja jote do jetë e hapur ndaj ndikimeve pozitive. Edhe pse zakonisht shmang huadhënien e parave, ndihma që i jep sot dikujt në nevojë do të sjellë lehtësim shpirtëror. Është një ditë e mirë për të zgjidhur çështje në shtëpi dhe për të përfunduar detyrat që ke shtyrë. Në dashuri, gjërat mund të ndërlikohen pak,
por ti e ke aftësinë për t'i menaxhuar me kujdes dhe për të dalë më i fortë. Studentët duhet të shmangin shpërqendrimet dhe të përqendrohen te studimet. Është një periudhë kyçe për të ardhmen e tyre. Sa i përket familjes, shëndeti i dobët i bashkëshortit mund të ndikojë pak në detyrat e tua, por ti do t'ja dalësh t'i përballosh të gjitha me maturi. Ngjyra me fat, blu e çelët, koha me fat, 13, 30, 14, 45, këshilla e ditës, liria e mendjes është çelësi i përparimit sot. Mos u lidh pas së shkuarës, lejoje veten të ecë përpara duke u mbështetur tek instinkti yt i fuqishëm. Horoskopi për shigjetarin, 3 qershor 2025, përshëndetje, i dashur shigjetar, në fillim të ditës, mendja jote mund të jetë e mbushur me shqetësime që lidhen me komunikimin, mësimet apo detyrat e përditshme. Ka gjasa që të ndjesh një presion të brendshëm për të qenë gjithmonë në dijen të gjithçkaje, por ndonjëherë tërheqja është mënyra më e mirë për të ruajtur paqen tënde mendore. Mos lejo që dëshira për të kontrolluar gjithçka të dëmtojë një marrëdhënie apo një marrëveshje. Edhe pse mund të ndihesh i prirur për të përqendruar te problemet, përfitimet e lënies pas të tensioneve janë të mëdha. Në pjesën e dytë të ditës, do ndjesh një lehtësi të thellë dhe pranimi do të vijë natyrshëm. Kur fillon të kesh më shumë besim dhe të shijosh të tashmen, gjithçka merr një ngjyrë më të bukur. Do fillosh t'i shohësh të tjerët me më shumë dëmshuri dhe do kuptosh se shqetësimet e tepërta vetëm të pengojnë. Mendja jote sot është e hapur ndaj ndikimeve pozitive dhe kjo do të ndihmojë të marrësh vendime të mençura. Në aspektin financiar, ka gjasa që gjërat të përmirësohen. Nëse i ke huazuar para dikujt, sot mund të t'i kthejnë. Ndryshime të vogla në shtëpi do ta bëjnë ambientin më të këndshëm dhe të ngrohtë. Në dashuri, do të shpërblehesh për dashurinë që ke dhënë me sinqeritet dhe bujari. Sot do të ndihesh më i vlerësuar se zakonisht, përkushtimi yt i ndershëm do të jap fryte dhe dita është e përkryer për të kaluar kohë cilësore me veten dhe të tjerët. Martesa apo lidhja në çift do të jetë veçanërisht e lumtur dhe harmonike sot. Ngjyra me fat, e verdh, koha me fat, 16, 15 deri 18:00, këshilla e ditës. Qetësia vjen kur lëshon frerët dhe lejon jetën të rrjedhë. Bëhu i hapur, merr frym thellë dhe lejoje gëzimin të gjejë. Horoskopi për Bricjap, 3 qershor 2025, tungjatjeta, Bricjap i dashur. Në pjesën e parë të ditës duhet të kesh kujdes nga mendimet që kapen në një rreth të viciozuar. Mund të ndihesh i mbingarkuar duke u përqendruar në probleme që nuk kanë zgjidhje të menjëhershme. Ndjenja e presionit për t'i zgjidhur këto çështje shpejt mund të bllokojë më shumë se sa të ndihmojë. Me Plutonin në shtëpinë tënde të dytë diellore, tensionet mund të lidhen me para, respekt apo vlerësim të vetvetes. Përpiqu të fokusohesh tek ato gjëra që ke kontroll dhe zgjidh problemet një hap në një kohë. Në pjesën e dytë të ditës do të ndjesh lehtësi dhe do të arrish të shkputesh nga mendimet e tepërta. Momente freskuese do të rigjallërojnë shpirtin pa lënë anash detyrat e tjera. Jeta do të të japë mundësi për të parë panoramën më të madhe. Kjo është koha ideale për të investuar më shumë në hobet dhe aktivitetet që të japin kënaqësi. Përpjekjet e tua të vazhdueshme do fillojnë të japin fryte dhe do të vijë fat dhe bekime nga përpjekjet e kaluara. Më vonë gjatë ditës, mund të presësh vizitën e një shoku të vjetër që do të sjellë gëzim dhe ndoshta takimin me një person të veçantë që do të ndezë zemrën tënde. Qëndro i përqendruar në punët e tua dhe mos mbështetesh shumë tek ndihma e të tjerëve. Në fund, zemra jote do të ndjejë ngrohtësinë dhe vëmendjen e veçantë të bashkëshortit së bashkëshortes. Angazhimi në punë, bamirësie dhe aktivitete sociale do të japë një kënaqësi të veçantë dhe mundësi për të bërë ndryshime të rëndësishme. Ngjyra me fat, roz, koha me fat, 09:00 deri në 11:00. Këshilla e ditës, merr kohën për të çlodhur shpirtin dhe për të parë më gjerë, zgjidh problemet me qetësi dhe dëgjo zemrën. Gjithçka do vijë në kohën e duhur. Horoskopi për Ujor, 3 qershor 2025, përshëndetje, Ujor i çmuar. Në pjesën e parë të ditës mund të ndihesh i shqetësuar me mendime të paqarta, ndjenja faji dhe dyshime që prishin humorin tënd të mirë. Është koha të vlerësosh disa fusha të jetës, veçanërisht marrëdhëniet intime, ku mund të jesh duke u mbështetur në sjellje që të pengojnë të rritesh dhe të përparosh. Financat mund të jenë të paqëndrueshme ose ndonjë çështje mund të jetë pezull. Ndoshta edhe tendencat për shmangje ose ikje po të ndikojnë sot. Është e rëndësishme të gjesh mënyra, edhe të vogla, për t'i kapërcyer këto vështirësi. Kujdesu që të marrësh pushimin dhe relaksimin e duhur.
sepse është qelësi për të ruajtur energjitë, fatmirësisht gjatë ditës do ta marrësh gjithçka më lehtë. Një përvojë ose person i ri mund të zgjerojë horizontin tënd dhe të sjellë një perspektivë të freskët. Shfrytëzo vetë besimin tënd të lartë për të përparuar, edhe kur orari është i ngarkuar, sepse do të arrish të rimarrësh fuqitë. Mos harro, gjatë kohërave të vështira, kursimet do të jenë shumë të rëndësishme. Ndaj fillo t'i mbledhësh tani dhe shmang shpenzimet e panevojshme. Aktivitetet sociale me familjen do të krijojnë një atmosferë të relaksuar dhe të këndshme për të gjithë. Mund të ndodhë që humorin tënd të zymë ta përcjellësh te bashkëshorti së bashkëshortja, duke i sjellë pak stres. Sidoqoftë, ata që po pengojnë suksesin tënd në punë do të përballen me pengesa të mëdha sot. Fokusohu tek çështjet me rëndësi. Në fund, ndonjë gjest i bashkëshortit mund të të duket i çuditshëm, por më vonë do ta kuptosh që ishte për mirë. Ngjyra me fat, gjelbër deti, koha me fat, 17:00 deri 19:00. Këshilla e ditës: kujdesu për energjinë dhe financat, besohu në vetvete dhe merr kohë për qetësim me familjen. Ndryshimet që vijnë janë për të mirën tënde. Horoskopi për peshqit, 3 qershor 2025, të dashur peshq, në gjysmën e parë të ditës, edhe ndërlikimet më të vogla mund të ngarkojnë emocionalisht. Nëse e ndjen veten të mbërthyer nga mendime që lidhen me të kaluarën, përpiqu të mos e lejosh këtë të prish gëzimet e momentit. Vetdia për këtë prirje është qelësi për të marrë kontrollin mbi të. Më mirë është ta orientosh mendjen drejt krijimtarisë, jo për të shpëtuar nga problemet, por për t'i parë ndryshe dhe për të hartuar një qasje të re për zgjidhjen e tyre. Në vend që të përpiqesh t'i zgjidhësh të gjitha menjëherë, fillo me hapat më të vegjël. Kjo do të ndihmojë të shmangësh ndjenjen e mbingarkesës. Konfuzioni i brendshëm mund të pasqyrohet në luhatje të emocioneve dhe energjisë, por me kalimin e ditës do të ndjesh më shumë frymëzim dhe qetësi. Kjo është një kohë e mirë për të shijuar momente të bukura personale dhe për të ushtruar pranimin. Mbrëmja do të sjellë një kthes pozitive. Fëmijët ose të rinjt në familje do të ndriçojnë ditën. Ndaj mendo të organizosh një darkë të ngrohtë për të përmbyllur ditën me buzëqeshje. Shmang miq që kërkojnë hua dhe nuk e kthejnë, pasi kjo mund të sjellë zhgënjim. Gëzimi dhe dashuria jote do të reflektohen tek të tjerët dhe do t'i ndriçojnë ata përreth teje. Nëse përjeton ndonjë zhgënjim në dashuri, mos e lër të trishtojë, është vetëm një kapitull, jo fundi i historisë tënde. Në punë do të vëresh përmirësim në cilësinë dhe qasjen tënde. Mund të kalosh mbrëmjen me ndonjë koleg, por në fund mund të ndjesh se ishte një kohë e humbur. Gjithashtu, mbaj një sy tek shëndeti i bashkëshortit. Mund të ketë një rënje të lehtë. Ngjyra me fat, e verdhë dhe zbeth, koha me fat, 16:00 deri 17:00. Këshilla e ditës: gjej ekuilibrin mes reflektimit dhe krijimtarisë. Lejo të tjerët të ndriçojnë ditën tënde, por ruaj energjinë për veten. Gjërat do të marrin drejtimin e duhur.